Jemi kthyer në studio, jemi me zonjën Mimoza Afiz, dhe tani e cila është prezantuar gjatë ditës së djeshme si kandidate për deputete e Partisë Socialiste. Mirëmëngjes dhe mirë se vini zonja Afiz. Përpara se të nisim bisedën tonë, do të ndjekim fillimisht një insert nga prezantimi i zonjës Afiz së bashku me Musa Ulqinin. Musa Ulqini dhe Mimoza Hafizi, dy emra jashtë grupit parlamentar aktual të Partisë Socialiste, do të jenë pjesë e skuadrës së ri lindjes në 23 qershor. Edi Rama ka prezantuar dy kandidaturat, Ulqinin në qarkun e Elbasanit dhe Hafizin në qarkun e Shkodrës, duke dhënë dhe vlerësimin maksimal për kontributet që ata pritet të ofrojnë për rilindjen. Përfshirja e Ulqinit është për Ramën dhe një reflektim i tij. Unë nuk e bura ndyshim qenien time si pjesë e familjes politike, u kam kontribuar e kontriboj që ditën e parë themelimit saj. Kjo sepse unë kam besuar dhe vazhdoj të besoj fort në vetë thelbin e ekzistencës së partive politike në demokrasit parlamentare. E çmoj pa mas këtë struktur, të themi, gjigante që quhet Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe së dyti, desha të shprej admirimin tim për liderin e kësaj partie, për energjit pa fund dhe për talentin që e bën shumë të veçantë mes nesh. Para datës 6 maj që shënon dha fatin e fundit për dorëzimin e listave të kandidatëve për deputet, Partia Socialiste do të mbledh kryesin, ku do të finalizojë të gjithë skuadrën e rilindjes. Ky është edhe materiali përgatitur, në fakt zonja Fizi, kjo është pjesë nga ajo çfarë ju keni deklaruar dje më njëherë pas prezantimit tuaj si kandidat për deputet në qarkun e Shkodrës. Kur e morët vendimin për të bërë pjesë të garës me ekipin e rilindjes? Para një 2-3 ditësh jam ftuar nga kryetari i partisë, i cili më paraqiti mendimin e tij që unë të jem pjesë e ekipit të Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës. E mirë prita si vendim të tij, sepse unë jam shumë e lidhur me qytetin e Shkodrës, jam lindur dhe rritur atje. Është një qytet që sigurisht unë e dua, sepse më lidh gjithë formimi, gjithë fëmijëria, gjithë ambienti, lidhjet familjare, njohjet, miqësitë. Dhe gjithashtu një qytet që unë e çmoj shumë për gjithë vlerat kulturore, për gjithçka që ai prezanton në vendin tonë, edhe që një qytet i cili e meriton për kushtimin. Dhe unë do të kisha dashur shumë që qyteti i Shkodrës, rajoni i Shkodrës, qarku i Shkodrës të prezantohet denjësisht në parlamentin e ardhshëm të Republikës së Shqipërisë. Në fakt ju, edhe pse jeni prurje re, le të themi, në listat për deputet të Partisë Socialiste, ju nuk jeni re në Partinë Socialiste. Prej vitesh jepni kontributin tuaj në këtë forcë politike. Po, jam shumë e lidhur me Partinë Socialiste. Sigurisht unë jam profesore, pedagoge në Universitetin e Tiranës. Jam fizikane me aktivitet plot shkencor, të paktën deri këtë ditët e fundit. Dhe lidhjen time me Partinë Socialiste e kam parë kryesisht si një aktivitet timin qytetar, një dëshirë për të kontribuar në qytetarinë shqiptare, dhe kam menduar se politika është rruga më e mirë për këtë kontribut. Si e tillë, unë kam pas lidhje që nga lideri i partisë deri tek militantët më të thjeshtë, lidhje të shumanshme në aktivitetet politike, organizative që kemi patur, dhe kam një njohje të detajuar të kësaj partie. Dhe e çmoj shumë, si që kisha thënë edhe në prezentim, e çmoj shumë Partinë Socialiste, e çmoj si një struktur mjaft të përgatitur për të marrë një qeverisje serioze, për atë transformim rrënjësor, transformim historik të vendit që unë e gjej shumë të merituar me emrin rilindje shqiptare. Në fakt, zonja Fizi, jo pa kush u habit gjatë ditës së djeshme, kur jo pa në krahët të zotit Rama, teksa ai ju prezantoi si kandidate për deputetet. Të gjithë mbajnë mend atë çfarë ndodhi në vitin 2009, kur pse ja humbi zgjedhjet, dhe sigurisht disa antarë aktual të grupit parlamentar socialist, madje edhe antarë të kryesisë, kanë parasysh tu juve dhe disa zonja të tjera, u bë pjesë e lëvizjes për mendimin ndryshëm në Partinë Socialiste, duke kontestuar disa nga politikat e liderit aktual. Çfarë ndodhi, si ndryshuan gjërat nga 2009 deri tani? Reflektuat ju, reflektoi kryetari i Partisë Socialiste, pas të jemi një reflektim të dyanshëm? 2009 deri sot është një proces shumë i gjatë, dhe unë gjithë kësaj kohë kam qenë gjithmonë në krah të kryetarit Rama, por ndoshta nuk është vënë re. Unë, nëse e dini, jam nën kryetare Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste e prezantuar nga kryetari Rama. Në vitin 2011 kam kryesuar listën e këshilltarëve socialist për bashkinë e Tiranës. Dhe 2009 deri sot është një proces i gjatë,
ndërveprimin Partinë Socialiste. Lëvizja e mendimit ndryshe ishte një periudhë e shkurtër, në një grup njerëzish e menduam që ishte i moment i përshtatshëm pas asaj që ndodhi në 2009-ën që ne të reflektonim krahas faktit që zgjedhjet e 2009-ës kanë qenë thellësisht të manipuluara, ne kërkonim që gjithsesi ky të ishte një moment refleksioni për të korrigjuar edhe diçka brenda strukturës tonë. Dhe unë mendoj që kjo lëvizje ka pasur impaktin e vet pozitiv. Unë kam qenë jashtëzakonisht konstruktive në këtë lëvizje, sepse unë dua Partinë Socialiste dhe nuk kam dashur që me këtë lëvizje absolutisht ta dëmtoj, vetëm të ndihmoj që gjërat të shkojnë gjithnjë më mirë. Dhe them ajo që shohim sot dhe gjithë ajo figurë pozitive që ka Partia Socialiste, besoj se është edhe rrjedhe lëvizjes tonë që patëm para 4 vitesh. Cilat ishin ato arsye që ju shtynë që të pranonit këtë vendim, nuk e di nëse keni patur më dyshje, ka patur dilema për paramarrjes të vendimit për ta pranuar ftesën për të kandiduar për deputetë dhe për të përfaqësuar qarkun e Shkodrës? Jo, nuk kam pas fare dilema, e kam pranuar në çast, sepse më duket se është një kurorëzim i natyrshëm, një aktiviteti të gjatë, 7-8 vjeçar, pranë liderit dhe pranë strukturave të Partisë Socialiste. Sigurisht në këtë periudhë të gjatë ka pasur lëvizje, unë për disa vite kam punuar në qarkun e Shkodrës para 2009-ës, mas 2009-ës jam përkushtuar shumë në Tiranë, deri vonë aktualisht kam punuar në njësinë 5 me strukturat e partisë së njësisë 5 në bashkinë e Tiranës, dhe më duke se është një proces normal, fare i natyrshëm, ky prezantim dhe ky kandidim. Kështu që nuk ishte se si të mos e pranoja. Por më tepër, ndoshta mund të shtoj diçka personale nga pikpamja akademike, unë në të themi në rangun e akademizmit shqiptar në Universitetin e Tiranës, ku punoj, unë një farë mënyre i kam arritur majet e mia, jam profesore me një kurikul shumë të pasur, me një aktivitet mjaft të rëndësishëm shkencor, me pjesëmarrje në konferencat më të rëndësishme shkencore të fushësime, me artikuj të publikuar në revistat më prestigjioze. Në një farë mënyre jam e ngopur të themi nga pikpamja akademike dhe dëshira personale çdo njeriu me cilësi intelektuale është që të japi edhe kontribute të tjera. Sigurisht që kjo nuk më pengon ky kandidim dhe ky angazhim 100% tashmë në politik nuk më pengon që të një pjesë të kohës tashmë kohës së lirë të themi t'ja kushtoj prapë akademizmi. Kryesisht mendoj që do vazhdoj punën me studentët e doktoraturës, që është një angazhim më cilësor, që të merë më pak kohë, po që të është një punë cilësore dhe është një pasuri që gjithmonë unë dua t'ja trashëgoj Universitetit Tiranës. A ka patur arsye të tjera që ju kanë shtyrë që ju ta përqafoni kauzën e rilindjes? Arsye flas për gjendjen në cilën ndodhet vendi, arsye tjera flas. Po, kjo është në fakt një pyetje me shumë vëmendje se në të themi që në qoftë se do ishim në një demokraci normale, mase rrjedhat do të ishin të tilla që nuk do të kishte nevojë mase politika që të themi huazonte edhe nga akademizmi, këto do të ishin rrjedha paralele, por ne nuk jemi në një situatë normale në Shqipëri dhe ju gazetare sigurisht e ndjeni mase edhe më mirë se sa akademikët, është e nevojshme që të japim një kontribut të gjithë, që të sakrifikojmë gjithë se cili nga jeta vet, nga karriera vet, për të kapërcyer këtë fazë të vështirë të historisë së vendit tonë. Sonja Hafizi, ju do të kandidoni në qarkun e Shkodrës, një zonë e cila në fakt njihet deri diku si bastion i demokratëve, një zonë relativisht e vështirë për Partinë Socialiste. Sa të lehtë mendoni se do ta keni garën dhe kur do ta nisni punën në qark? Unë tashmë e kam nisur punën, tash i po merrem sigurisht me anën, të themi, anën e shkruar, sepse dëshiroj shumë që përveç programit të mjaft të konsoliduar që ka Partia Socialiste për në rang kombëtar, do të kisha dashur që me ekipin ton të hartojmë edhe një program specifik për rajonin ton, rajonin për gjithë qarkun e Shkodrës, në veçanti mas edhe për qytetin e Shkodrës, në mënyrë që jemi shumë konkret për ballë elektoratit ton. Dhe besoj jemi shumë të zotë për ta bërë këtë. Ne vetëm skuadra e rilindjes në qarkun e Shkodrës, nga ana Partisë Socialiste do të ketë 11 emra
të cilët me siguri do t'je një spektër shumë i gjërë për fajtësus, që nga Shkodra, Puka, Malësia Madhe, pjesa intelektuale, pjesa e terrenit. Besoj, kam shumë besim që ekipi për fajtësus për Shkodrën do t'je një ekip shumë në harmoni, i cili do t'di të lidhet me këtë rajon edhe të bëj prezentimin më të mirë. Unë jam shumë besim plot për një sukses shumë të bukur, të themi, në qarkun e Shkodrës. Shumë të bukur për Partinë Socialiste. Me që ju, zonja Afize, vini nga stafi akademik, flasim pak edhe për gjendjen në universitete. Si e vlerësoni u gjendjen sot në universitete, në shkollat e larta, privatin dhe shtetërorin? Në sistemi e arsimit lartë është në gjendje dramatike, si që dini, të thjesht numri i universiteteve sot që ka arritur gati tek 60-at, nga cilat rreth 45 përbëjnë universitetet private, është një shifër dramatike, tronditse për realitetin shqiptar, një sistem që ka dalë totalisht jashtë kontrollit të shtetit, një sistem që prodhon diploma të pa kontrolluara dhe arsimi i lartë do të jetë një nga prioritetet e programit Partisë Socialiste për rilindjen kombëtare. Zonja Afizi, pa dyshim ju gjatë gjithë se kohë që keni shërbyer si një partijake e mirë në Partinë Socialiste, nuk i keni shkëputur të themi vëmendjen nga ajo se çfarë ndodh në jetën parlamentare. Mënyra se si po punohet në kuvend, gjatë jo vetëm këtyre viteve të themi përpara zgjedhjeve nga 2009 këtej, por edhe më herët, si ju duket, sepse kemi parë gjatë ditëve të fundit të paktën shumë parlamentar, këtu kam parasysh edhe qëndrimin e mbajtur nga ish presidenti i Republikës, Bamir Topi, i cili thotë se parlamenti ka shkuar në një nivel i cili është i turpshëm. Bie dakord me këtë konkluzion dhe është e trishtueshme. Nuk duhet kishim përfunduar në këtë nivel parlamentarizmi në Shqipëri. Ai nuk përfaqëson më asgjë nga intelektualizmi, nga mendimi politik, nga mendimi intelektual, qoftë edhe nga mesatarja popullore në vendin tonë. Unë shpresoj që parlamenti i ri do të jetë riorganizuar, ndoshta jo nga përbërja, po nga fryma që do futet në atë parlament, të jetë një parlament shumë dinjitos. Dhe një nga shtyllat e programit rilindjes kombëtare është edhe rilindja, që i themi ne rilindja e parlamentarizmit. Sonja Afizi, ju jeni një grua, jeni një femër që bashkohet listës për deputet pas 23 qershorit. Çfarë do të cilni ndryshe ju nga situata në cilën ndodhë parlamenti tani në raport me femrat? Absolutisht etikën e komunikimit që është e domosdoshme, etikë që ma imponon vetë formimi im, dhe marrëdhëniet luajale, cilësia, serioziteti, përkushtimi, gjithë këto cilësi që besoj nuk janë shumë të vështira të instalohen, mjafton që të kemi vullnet bashkëpunimi. Kam përshtypjen se edhe kundështarët që do të keni përballë në qarkun e Shkodrës do të jenë relativisht të fortë, do të keni përballë një femër, kryetaren aktuale të parlamentit, por edhe emrat të tjerë që do të bashkohen listës së Partisë Demokratike. Po, është normale, jemi sa të vështirë e mendoni fushatën. Unë them që nëse është një fushatë që bazohet në argumente, nuk do të jetë fare vështirë. Nuk e shoh të vështirë nëse do të jetë një fushat që bazohet në argumente, sepse ndjej që kemi mbështetje shumë të mirë tek qytetaria shkodrane, sidomos te rinia, e kemi parë edhe në aktivitetet e fundit, dhe rinia e Shkodrës, të cilën unë e njoh edhe shumë nga afër, është me të vërtet një rini shumë prezantuese dhe që po konsolidon ato vlerat e vërteta të qytetarisë shkodrane. Unë kam besim të brezi 20, 30, 40 vjeçarve shkodranë. Sigurisht edhe pjesa tjetër është shumë e mirë, por ka ardhur koha që të mbështetemi fort te kjo bazë e qytetarisë shkodrane. Dhe në qoftë se do të jemi në harmoni me ta, asgjë nuk do të jetë e vështirë. Zonja Afizi, një vështrim të përgjithshëm për fushatën, deri në këtë moment e kemi parë në fillim një përballje alternativash mes dy forcave më të mëdha politike në vend, më pas sikur u zhvendos disi vëmendja tek koalicionet me afrimin e LSI-s drejt Partisë Socialiste. Të shohim çfarë do ndodhë deri në fund, deri në 23 qershor. Ju deri tani, cili është vlerësimi që do të kishit për fushatën? Referuar kjo pjesën e Partisë Socialiste.
flas për të dyja forcat politike, jo, mënyrën se si e ndërtuan këtë fusha. Unë mua më pëlqen shumë që vëmendja është përqendruar te programet dhe them që kjo ishte iniciativa e Partisë Socialiste që qysh në fillim filloi me prezantim programi, me konventin e programi dhe në një farë mënyre të rhoqi dhe forcat e tjera politike. Ato u gjendën të papregatitura me mërmendja dhe po na ndjekin hap pas hapi si thot kryetari jon duke na kopjuar programin, po gjithsesi kjo është pozitive që në fund të fundit të dalin para qytetarëve me alternativa. Mua i prill koincidoi me koalicionet, sigurisht që ishte një moment shumë interesant për të ndjekur. Por tashti edhe me daljen e komplet plotësimin e listave dhe të ekipeve, besoj se fushata do bëhet më konkrete dhe do bëhet më rajonale. Secili ekip do mbaj peshën e vet në qarkun e vet dhe shpresoj që të vazhdoj në përballje programesh, në përballje alternativash, pra të paktën në aspektin e fushatës të ruajmë nivelin e qytetarisë. Pra ju prisni që të ketë vërtet një përballje programesh, më shumë përballje programesh sesa përballje, nëse do ta quaja kështu, dhe akuza reciproke mes palëve. Unë do tentoj si pjesë e ekipit të Shkodrës, do tentoj gjithmonë që të vazhdoj me përballje programesh. Nuk duaj që të bije në gropën e përbaldjes dhe do mundohem që edhe kundërshtari të ruaj këtë profil. Sonja Hafizi, shumë faleminderit që ishte sot me ne dhe urime. Faleminderit për jush. Mirë, një shkëputje publicitare, miqtë dashur, kthehemi pas pak në studio për të tjera informacione.